E pra, të dashur miq, e di se sot ju ka munguar jashtëzakonisht shumë, por një zhvillim i papritur ka ndodhur jashtë shtëpisë së Big Brother VIP Albania. Mateo dhe Brikena, të cilët po shfaqin një afërsi gjithnjë e më të madhe brenda lojës, tashmë kanë filluar që të ndiqen në mënyrë reciproke në Instagram. Ky veprim i familjarëve në rrjetet sociale të tyre interpretohet si një bekim në distancë dhe mbështetje e hapur për pëlqimin e tyre, që kjo është në fakt shumë e madhe për këtë si çift realisht. Që prej hyrjes në format, Mateo, në pikë të parë, nuk i ka fshehur ndjenjat dhe pëlqimin e tij të fortë për Brikenën, duke këmbëngulur realisht në çdo moment për një mundësi të dytë. Edhe pse Brikena ka shfaqur një rezistencë të gjatë dhe në fakt dyshime për shkak të së shkuarës, duket se në mesin e tyre janë vënë muret dhe ka rënë kjo gjë, por siç duket, tashmë familja është gati që kjo marrëdhënie të ndërtohet, të vazhdon dhe të bekohet. Do të thënë, sot janë bërë follow.